në një kështjell të vogël të arborisë, asgjë nuk ndodh, përveç të korave, thashethemeve, dhive që pjellin vetëm keqe femra, dhe rojeve që luajnë me shpata druri për të mos prishur shpatat e mira. Askujt nuk ja merr mendja që turqit janë në rrugë. Urave, jo në bryrë më përse të vretë. Po stërvitë në bryrë, po dojmë shaka. Pa shaka, ha? Ha. Qështë? Shaka, pra, shaka. Po e këtu më? O, Stefan. Ha, mora, së nga të rëndë. Si e? Mirë? Qa përgjit? Si e? Mirë, jetë që mirë. Shtë e këtë e ti? Unë në kam mytë puna. Jam bëgë shu. U dhe rëfës për torqit. Ah. Pa për zotin. E do mirë, sa pa punë, mirë. Alaj. Alaj. Nësë të mirë me torqit, se janë kotë. Mi që Gjergji do e fitoj luftë. Luftën e fitoj që je pare. Do në mora ato aspra dhe mija ikin shpi. Unë ato në shpi dhe se cilë jo. Pre, Stefan. Së të marrë vesh ty. Luftën e fundit sigurisht e me ne. Shtria ime është ajo që je pare. Ke pa që ushtria kanë mërë turqit është je? Ashtu, o? Për zotën. Ore, po ne pëse s'na thanë gjënë njërë, se ne këtu lojnë që ditën. Një në më pëkuajti, ke pasi kanë more? Qatë si Tanushi. Shi? E baluga si Tanushi. A mama. Po për zotën. Ka për të drejt dhejo kërë të vinë. Po ne pëse s'na thanë, se ne këtu lojnë që ditën. Kanë thanë gjo, ha? Shku s'ke një more as rezerva as gjo. S'na thanë një ibra. Se dje kanë... Torku vogël. E. Hajde që bëjmë negocën me Gjaku. Hajde, hajde po. Pilo. Pilo. Dil që i dhinë se s'po na vjen. Po pse muj, e imi është dje. E jona është, por më shumë është e jotja. Edhe bollë ma të fyrë, se nuk do në angroa i në dimër. Filove ti, erdi dimër, erdi dimër. Erdi dimër. Ja, hyri kur dhikë. Milo. Lula. Sot në pyllë. Ja mora hakun buritën. Aman, mos shkoni më të luani ta i pyllë, jo, se aty më ka nikur të gjithë. Do me thënë, burim i shkret. Dhe gjë, që të bëj një si këto, ta kesh të lozësh me Zoje. Ua e të mërshme. Unë me shpa? Mere, Lula, se do duhet tani që po vjen Turqit. Qarë? Turku, dhe Turku! Po vjen Turku! Lula, të lutem edhe ti... Mos bërtis një pamandje se pani në i shpat padashi. Turku? Po, po kanë dy vjetë që zvinë, shumë e vanuan. Kishin edhe një udhër fyes për vete, po se kushua vrau rrugës... Se kush? Po konturani pse si ra alarmit? E nga ta dije. Qoni mo gomer, thoni urgjent konturanit. E më mirë prit, a pimi kup verë. Jo? Hajzi. Gjyle Dranja lindi në vitin 1388. Apo jo? Tja fë 1395. Stuke jash plaka jo. Ndroj jet më 1453. Shkaku nosja. Nuk arriti ta shpëtoj nënën e burrit nga sulmet e demit. Vajza, vajza, qetësoni. Sa ju kam thënë, nuk vrapohet në kishë. Nuk vrapohet në koridorët e kishës. Mos u fusni dyshe në banjo. Ata do na ndjekin, do na vrasin, do na marrin robinja, atë do na zhveshin. Vazhdo, që a do ndodhi më vonë? Urat, po vinë Turqit! Turqit? Si qdo vit? Mos!
Ata do na vrasin, do na zhveshin, do na bëjnë gjëra. Vraponi! Ishin një 10. Jo, jo, ishin 20. Edhe ja hyra u me shpatë, pëse... U këte nga krau tjetë. Fap! Au! Hej! Turqit! Ha? Po. Çfarë pune kanë turqit në kalo? Po e pra këtë them dhe unë. Se din ata që Gjergj as nuk jeton fare këtu. Po pra ndaj Gjergj e madha mua kalon në mbajtje. Se po shte vogull edhe atyre s'ju prish punë. Jo, kalane kemi të fort, kemi luftar trima, kanë hunger, kanë pi, kanë ly, kanë e... Pak ndim na duhet nga Gjergjin eve dhe turqit në hanë. Mutin. Me luftar si jo, na nuk mui me ban një rrëthim. Po mërë nas nuk kem ushqim, mërë as kem municion. Tu! Turqit! Ah, turqit... Urat, po më duku që Gjergjin e ka kap diska e papritun. Gjergjin? Po. Po nëse Gjergjin e kanë zënë befasi, ne na duhet një mbrojtje më e madhe, më e lartë. Si, më e lartë se Gjergjin? Po s'ka? Shtatorja shënëmërisë e shëlbimit e lumit e shpërbardhur. Ajo do t'na mbroj. Ato duhet shpëtojmë. Urat, kemi në halë tjera, probleme tjera, nësë kemi komo morë me shtatorën. Po shtatorja nëna ka shpëtu 8 herë, që nga koha romakve. Me shtatorën brënda kalla, armiku do t'na haj... Po s'ka në s'ka? S'keni bëgjë? Oshtë shumë e rëzikshme. Po për hatër t'kallos, edhe e bëj. Tanur, gjithan, shko futonin pra pavia turke, edhe shkoni ta shputonin nga kisha e shën prejt... Shën mëris, shërbimit e lumit e shpërbardhur. Edhe shputoni shtatorën. Katundarët, im zot, katundarët po hynë me turma në kala, mbyllin portat. Nëse mbyllin portat, si do t'hy shtatorja brënda? Ata jashtë po thonë budalujke, ma dje dikush kodhi i den për shpërndarjen e tokave. Kupton? Teodor! Tanush, mos më kap me dorë. Në qovë se ti nuk i kontrolon dot fshatarët e tu, ndoshta ti nuk e meriton tokën që ke. Nejse, po sikur ata të spionojnë të turqit, largë qovë të urat, ata këthejnë në islam. Shtatorja shënëmërisë e shërbimit të lumit të shpërbardhur nuk do t'a lejoj këtë kur. Im zotë. Që të shpëtojmë shtatoren, ndoshta na duhet që të paktën njëri nga këta të dy të jeti menqur. Teodor, mere Tanushin edhe shkoni ta shpëtojnë shtatoren e shënëmërisë e lumit të shpërdredhur. Tanushin? Shpërbardhur. Ej, Gjetan, ti rri këtu, ti bëni gati ushtartë. Pse unë? Pse kush, nëna em? Im zotë, po katundarët. Katunore më si thua si muhabet, thuj s'ka turk. Thujen, thashe thame. Turku dhe portat! Turku dhe portat! Hej! Tanush, pasmej. Hej! Turku dhe portat! Turku dhe portat! Po vjen Turku! Nuk është kalu! Amaraj, se nuk e tregoj ku e ke shpinë. Hrën të rruga pusit! Me ujtë ngrot. Edhe pasaj do shkonit e dhitë tuaja. Im zot, familjen po mua ma kanë përdhënuar dhe ma kanë vrarë që rrëthimin e ka rrëgur. Ua, jam vërdhëra më rëkullita, një e kërë adhëm ti. Qa radhë ka kjo më dha? O, u eri gjilë e rria. Farin! Ajë shkonit e ka një u shpada. Im zot, unë jam frogu. Ndimoj me ndo një gjithë? Po, shko dhe ti të kariu. Unë e shpi kariu. Tanush! Tanush, ku është duke Tanush pëse nuk më ndihmove?
Prisja, thashtë mos të vrisim. Shtë më vrisin, ata do një rogat shumë të për. Hajtë është, mos jatë arosë, na duhem për rrugës. Tamam, pranda ju nuk mund vitot me ty. Nuk ka problemim, zot, mund shkujem vendat. Ja, ja, për rrugës na duhem njërës të menqëm. Po. Kusht e ti? Êshtë shërbëtori. Frog. Nuk ka rëndësi. Okej. Okay. Ditë shkruashti. Ha? Po ti, ditë ledzoshti. Ha. Nese u vendos. Frog. Është i dërguar imi mes turqve që të shpëtojmë të na sjellin atë gjën. Frog. Po në nxitë faqen, nuk do të jetë. Alo! Shëta! Turqit këtë dera ka kamene ke fshesën. Prende po pastroj, ja hymë brënda. Po hymë turqit, mëna në mojë drejqi. Na gjimë pastor të paktën, nuk do fëtishe me të huajtun. Me lullat së në gjithi, ta njësë do t'ja bëjmë. Si që kemi bërë gjithmonë, do themi po për qëfar do lojgjë e që të kërkojnë. Pilo së shkëthyre rende nga mali kurse këta po kërkojnë të mbyllin portat e kalas. E kanë zënë robë. Ua, pilo në tim? Dhe me thëmë pilon tonë, pilon e gjithve. Ma që në gjeti? Me mjatëri, më su merakos më shumë se unë për borën tim. Hape në ahur? Nga si kërkova. Në ahur, të kisha, të muri nevojave. Po të hani tjetër? Sështë. A pe njerë në thomë në gjumit? Që në pilon në thomë në gjumit. Po më kërkon mua? Sa bën kjo valla që ma ngjetët në fytë? 10 dukat. 10 dukat? 10 dukat bën time. E po do shpëtojmë pilon, do paguajmë turqit. A e se nuk pa e marrë veshëm. Cila nga jo dy është gruaja pilës tu? Gomar, unë jam. Do me thënë ajo është. Po me qënë se bu nuk e kam u burin, edhe nuk kam për të mirakosem. Me gjithse edhe po ta kisha, pilo ka vëndin e vetë. E, pra. Si pronar. Ka thënë Gjergji, një pronar bie, 7 ngrihen. Po unë më kam dalë me sheqekën për ta kullosur. Ha? Pastaj thash të ri pak lartë gruas. Po ti s'do këtu mu? Po kërkuja gjithë e fiku që të shje pak balin, po kam humbur rrugën e shtëpis. Po mund të dhisë ti me këti të humbur rrugën. Edhe ka shlake dirnes. E si u bëm të ditë e sotshme, Pilo? Po ti ku e ke shtëpi? Unë jam mirë, kam hapo një hanë, në kala, më këta në malit. O, jam rehatë, jam mirë. Të më thënë e paskele në ushtrinë? E lash. Pra ndetë është barku kashe, ha? E, barkun e kam pasun. Aha. Me këtë mbark i kam prishu mëndjen kusë di sa e sa... Se unë duhet të pyja gjistin vetëm që mos merin këtë ushtris. O, kusht të meru shtartë? Por ne kemi rehat, 2 vjet pa luft. O, o, o. Silo. Namo, Jusuf. Unë arë se... Qa kam? E sheva të? Majnë e kodrës atë? Aha. I fundit që shkon të maja kodrës dhe ta pikëm e fundë. Hajde, e nana, o e një qase! Kam dhe sheqekën me vete, e një qase! Hajde sheqekën! Sheqekën pili! O sheqekën pili! E së pa, sheqekën! E sheqekën! I përndritur pasha, të marim dy kuaj edhe ti zëvëndsojmë të atet sklevrit. Jo, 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 së lim. Nuk të i lodhin kuaj. Jo, po, kam halë se i zëj gjumi duke ecur edhe e tundet karroca. Selim. E kanë, më falë, pasha kanë 2 muaj që ecin. Selim, kam të gjuar. Po. Se këlle, në banë femra të bukua. Po, përse, Selim,
Po se s'kemi takuar akuma? Po sepse ato kanë frikë dhe janë mbyllur brenda. Edhe në qofse dalim, nuk i zë dot pashahin. Ato më mirë të hidhen në umner se sa të zihen në robinja. Po t'ju themi azapove, që ata le t'i prisin posht. O, po, pashahin, po. Hej, Hilma. Që e të bomi këta? Së më plase. Hilma zot. Po, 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 shikoj e ma, sa shumë janë. Shumë? Po qëfar shumë? Këta kretë pararoja janë. Që duhen tjerët, vetëm ka që ne e marrin shpirtin. Po jo mos ka shanë që e të folë. Qu, e, qu! Gjetan, shko një ftë urgent me njerë këshilën e luftës. Po. Edhe që lejmë të Skënderbeu në kruj. Po. A more vesh? Po. Në bëdhe i portas. Po, po në bëdhe i portas, nga do hi lajmë si. Apo, që the mos krejet më fare. Qa dy ushtarë më shpeqi? Mirë. Se nga kanë ka që nga pëta nëma, që e bëmë në tyna? Ne asë nuk thejmë dorë. Mësot? Që shkjo thirje në mes të natës? Preft, ti e dinë që unë t'i jenat vetë me që kena metë. Para ta s'bëm me undo kur. O si? Do vi me ty unë në luftë, kur dalësh? Ku t'ja muni i edhe ti. Ku t'jesht t'ja më dhonë. Im zot, unë preferoj t'jetoj në shpinë e zotit, vetëm. Edhe unë e preferoj, po Gjergji ka që fjallë. Gjergji? Po me Gjergji në kështjel? Ne nuk i trembemi askujt, as vetës tonë. Preft, Gjergji ka që fjallë, nuk më shena ma me juve në kështjel. Mos! Morën fundën, më thënë. Jo, Gjergji ka një plan. Do me i sulmu turqit pej për mas. Sa buku. Të gjithë e din që turqit pikën e dobët e kanë nga mbas. Urat, ata mërmenja që mujna me majtë kështjelen. Pa Gjergjin, s'ka shtatore që në mbronë. Edhe unë përmenaj qështu. Prift, ti dush me majtë moralin e poplit, e une kujdesën për anën ushtarake, por që ta une ti s'bëm me undo kur. Po ne, një... Qy, a këtu je? Kitë mua abe qenive, rak me mshel gujen, a mërë vesh? Trak. Fitori ashtë i jona. E të jashtë? Im zot, jashtë jemi. Im zot, ti gjovaj që keni dërguar fjalë të mbyllën portat e kalasë. Po normal, pëse adi është e Milan hapën, me hi torqit me pi qaja, po? Po, po, ne kemi bërë plan që të nisemi pak dhirë për të kërkuar shtatoren. Po i mbyllë porta ti, si do futem unë me frokun? Kush o froku? Kush o froku? Froku është shërbëtori Teodorit. Teodori ka dërguar frokun që të marim shtatoren. Teodori, eh? Po për që ta e qova unë Teodorin me kap torqit, atë Teodor të ngërmutin. Mos të të burë, mos të të se ty s'kapë kërkur se ti i shpejtë. Do me thënë, s'pas kemi as Gjergj, as shtatore. Natë në mirë. O, një, o, ura. O, gjepë e mundën në ti, gjepë e mundën në ti. Im zot, nuk po shofë turqë këtu. Nuk besoj se ato kanë frikë nga ne që nga më shifën. Ashtu? Shumë mirë, shko kërko kisën ti dhe hajtë më lemë mua. Mirë, im zot. Mua më thot, im zot, këtë. Frok! Frok! Pritë se nuk ja delë do të pa mua, pritë! Frok! Thank you.
Im Zot, cila është? Njëra që do na mbroj Krishtjellën. Kjo gruaja vogël do na mbroj neve? Ja. Kjo zmban dot vetë në vet. Ashtu është im Zot. Le që qenga dhe e mërzitme, mos na ndjell ters. Si t'ja bëjmë? Soje. Pra që në ke mërzitur, do me thëmë. Iku vërtet, eh? Thua ta kënë vrarë. Ha? Mos dështë e kanë torturuar, unë ta kënë djegur të gjallë. Ose i kanë rjepur lëkurën dhe ja kanë zhytur mishin në krypë. Zoja, ke marrë gjyllësh apo jo? Thonë që e ka parë duke vrapuar pasturishve. Pas kësaj se kanë parë në. Qërë thua? Se kur e hëngri dheu, a pashaj më gërë në vetë. Jo, se pashaj preferon mishket se të njom edhe pilo ka vite që nuk është më kecë i njom. Edhe portat e mbyllën, është duk i zi u pilo. Basë e ka marë pashaj në qadrën e ti. Do shte ka marë për... shërbëtore. Atërë më së këtheft kur, së mbaj burun, shërbëtorin e turqve. Bravo, Zoja. Për këtë arbëri, Zoja më merë mua për bur. Jam pilo dhe shkuar pilo së qinderë. Gomar, askush nuk është i pilo. Lula. Përveç pilos. Pilo! Po ju pse rini një kështu sikur ka pasur lufta. Pilo, po ti nuk të ngri pashaj? Si më gri pashaj, mua, qa pashaj? Pilo. O, Zoje. Po që dukesh më bukur se Donika ti. Mamo, Pilo. Je i dënuar. Nahur? Jo, po thosha nga hafër, je tamam. Nahur, shpejt! Bashkë me këtë, shokun, fshatar. Fshatar? Pilo! Ka regullore, nuk lejohet as të hash, as të pish, as të bësh mua vet me fshatarët. Pilo! Ai bukur je, Skënderbe, Skënderbe, ai bukur je. La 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 ai bukur je. Kush është kjo rrugaç? Rrugaç? Unë jo rrugaç. Unë shkolla lart, e dirni. Turk? Turk. Turk. Arnaut? Shok, ha? E solla të provojmë rakin që bëm si vjet. Teodori ka ikur, po tha se do të kthej sepse hani jone pas ka borxhin nuse. Thirret vi. Kemi një turk që do ta varrim në mes të hanit. Ua, se dija unë që turqit ishin kaq për marshalla. Po si do ta varrim ai? Po ky është shoku im i luftës. Kemi ngrënë peshk bashk. Po që u helmuam një herë hëngrën djath me levrek. Se ç'doni. Ai është armik. Pa i është Jusufi me i huaj, ne të huajt i respektojmë, i duam të gjithë. Jemi në luftë, do vinë turqit të nëngrenë rëthim. A, pra ndaj kishin mbyllur portat ata. Ore, ti ke ardhë të më rëthosh mua? Je. Që të lash qeleshën të ambash? Jo, Pilo, jo. Që të so? Apo do të marrin vesh të gjithë që e për tapë me një turk? Pilo, portat ishin të mbyllura. Nga hytë ju? Nga shtegu i fshetë, ha, ca doti? I ke të reguar shtegu në fshetë? Që të cili u shtrinë e vetë? Po jo, po unë s'maj më në fare. Ti turk, nuk të gjallë që këtu. Mëngjes. Mëngjes. Unë nuk fle kur jashtë shtëpis, ama gjuk si ky, nuk di. Ej, është interesant, serë ku me bo planet luftës, që shumë merë gjumi me pulla flej. Shiko, sa do bukur shkoj, ne nuk mund t'a bëjmë do të më këtë. Pse mërë, po u knaqëm? U knaqëm, po kjo po bëhe serioze. Hej,
Të lutë në mëse din gjëtoni sa i zërërët në... Kim zot! Së pas këmi fjetë farë, ha? A, që jo boni kjo luft, Kim zot. Edhe me nojë që s'ka fillu akoma. A ka në i lejnë? Po. Turqin s'ka në ardhë akoma, po pararoja po ngre kampi. Pararoja? Po. Do me thonë si vjetë këtu i kemi, apo? Kim zot, kjo luft të fitohet. Jo, më se s'kemi shpresa. Do fitohet sa po të filloj. Se ne kena pru shtatoren e shëlbimit Sën Marijës të lumis për bardh. Kush e qelit e erën? A ta shme më qelit portat e kalos? Ha? Për këta trokitën. Edhe? Edhe, ja, hapa unë dhe erën. Qysh me hape dhe erën? Qysh me rehenën? O t'hift ty, t'hift turkit e të ta shtift flakën. Ska shansa me vitu këtë loft, heq? I mëzot, nga dal, i mëzot. Ta shumën që kemi shtatoren, as kush nuk mund të mund. Ku është? Shtatore e shënëmërisë të shërbimit të lumit është përbardhur? A ta shqisë një si grua kja? A ta shë? Shënëmëria grua është? Fali, o atë nuk din shëfonët. Nuk jetë i atë? Hej, kush do që troket, ma më mëse që e lderën, diljashtë. Oh, jemë zot, marëm fund. Nuk marëm fund. Po është veç fundi seris. Shtatorja. E shënëmërisë të shëlbimit. E shënëmërisë të shëlbimit. E lumit është përbardhur. E lumit është përbardhur. Shumë bukur, thuje gjithë. Shtatorja, shëlërisë, lumit është përdredhur.